Kujdesi për fëmijët e veçanërisht hetimi i tyre nga prindërit luan një rol të pazëvendësueshëm në rrugtimin e edukimit të tyre, por fatkeqësisht janë jo të pakta familjet që jo vetëm nuk i kushtojnë vëmendje krijimit të një atmosfere sa më edukuese në familje, që të rrezatojë pozitivitet në edukimin e fëmijëve, por në një mënyrë apo në një tjetër ndikojnë mjaft negativisht tek ata. Një studim i kryer në Shqipëri për këtë çështje sjell rezultate shumë shqetësuese. Pas një studimi të vitit 2018, nga fëmijët nga mosha 8 deri në moshën 18 vjeç, pra 70% e fëmijëve nga mosha 8 deri në 18 vjeç në Shqipëri janë të dhunuar psikologjikisht, fizikisht dhe emocionalisht, një shifër kjo goxha e lartë. Organizatat e shoqërisë civile sigurisht që ofrojnë shërbime, duke synuar që të fuqizojnë familjen, por edhe të mbështesin fëmijët kryesisht, duke ofruar asistencë psikosociale, ligjore apo dhe strehim, pra të gjitha këto shërbime psikosociale, të cilat synojnë mbështetjen e komplet familjes, duke u hequr nga parimi i mosdiskriminimit. Sidomos në familjet ku ka mosmarrveshje mes prindërve, fëmijët ndihen shumë të shqetësuar. Këtë pranojnë edhe psikologët dhe organizata që merren me problemet sociale në komunitet, por që kërkojnë mbështetje nga të gjithë aktorët, si shoqëror, ashtu edhe ata shtetëror e të drejtësisë për ndryshimin e kësaj situate.